ايش نقول يا دبورة تنين مني هو ده تشو نيوني يا شت شكون على اي مسافر شكون تي ده تشو شكون تا تو مني تو مصدر كه هذا يعني اسم بورات مو مولي فدو يا اونيكو سيتي ني مي مترا يا اونيكو سيتي دي مي مترا هذا تشو نيوني تليت مع تي يا شت تو اونيكو سيتي 10 مي مترا تات دي تلين تات بني دي تات شيبه تات تو تو فولت تات بو فات تات بو والله تات شكا يا تات دي سيتي كوسيت تات ني مي 10 مي مترا تات بيسات كو تات كامي دي دون تات ني مي هر تات شكا تات ني مي هر يا تات بني مي هر تات نوني يا كاي edhe të lidhën këta me kaholë që ja e vitisi, jas e vitisi, si të kitë qotë ki para sa bajtë të amen kosën të cëkate, kur ti hinje livadit, me ditelin, ditelina e verë, vrinë, 3 metra, 4 metra atë kosën, të e qitën kje rifi pikëzimit, se një mjë euro. Edhe hajt, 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 kur ka sati 10 qotë ki, shejtani pi Gjermonijës, qotë të takshirit të shanshtë të bunë, thëtë ku kam rinjëri, kur shkon e këshirë sati 10, para dite, veç livadit të përgjithës i bitisëm. Ku, ku thëtë për i zotë, zotë, thëtë, po dhe kam i mi marë, thëtë ki për një me, po thëtë pari, thëtë një mjera. A, i në unë është kam i bu, qkoj e dreqet e shpia të gruja, të thoj e grujës, ndreqet do pasol edhe fotja do hi, qëparetit. Që ti hi, të prushit. Edhe, e merë gruja, e manën pasol në me hi të prushit, edhe si qkoj e tja qoj e këtë në ndrekë. Kur e shëqë kjo pëpitis, qot janë qënë pasullin drejk me hangër bok, unë gjithë ki hangë bok, e o mëre zërë këta roke jashtja këtë pihinit. Tha nuk ka shansë, ta ta ma një vishë e pantolë, dhe tha, bëj kemi anisën, mullën prungë, dikun me shku mu kur ta mu shliru, tha se, jashtja e pëmit. E dhe tha, për shosë sahati dhe vishë për hesta, livadi tha, me tha mua, dhe së patë me shumë tha, mo me tha, se kishke shansë, ta ta ma një vishë e pantolë, Tha u deshke me shku dhe me i deshme të apet. Kor dikur tha kur më ka shku, tha në men, tha që mi men, nimi era budala, tha që si më sabitisi livadin. Tha si ti kum hekve për tha pantollet, kejt e poshe, si tja futi, tha gjimo kosa për para, gjimo bëtha për mas, tha pizori, tha vesh me bitisa, ja mora nimi era si alash. Ka e një ju ma vonë.